Duke filluar prej muaj tëtor, qyteti Berati do të ofrojë një tjetër pamje. Qendra e qytetit, sheshi dhe bulevardi kryesor do të nënshtrojë një ndërhyrje infrastrukturore, e cila do të tjetërsoj imazhin e qytetit muze. Kryetari bashkisë Beratit, Fadil Nasufi, ka bërë publike detajet e projektit që vjen në bashkëpunim me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan. Takuar me grupet e interesit dhe kemi gjetur dakordsinë për të qenë zonë zhvillimit biznesit qendra e qytetit dhe shëtitoria dhe për të qenë zonë pedonale. Më pas kemi bërë konsultën për sistemin e rrugëve që përfshin në gjithë qendrën e qytetit dhe reformatimin dhe rikonceptimin e qendrës qytetit me një ide për të qenë një projekt i qëndrushëm, afatgjatë dhe në harmonitë plot me vlerat e qytetit Beratit, projekti. Zoti Jan Schneider gjithashtu ka bërë përpjekje maksimale që ky projekt të mos jetë thjesht dhe vetëm në shumën e parë të akorduar nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan, po për të mbyllur ciklin e plot të ti, duke filluar nga pjesa e Urës Varur deri tek stadiumi i vjetër, duke trajtuar gjithë qendrën e qytetit. Projekti i cili konsiderohet mjaft i rëndësishëm për Beratin, do të shtrihet nga Ura e Varur deri tek stadiumi i vjetër, duke përfshirë të gjithë qendrën e qytetit. Pamja e re që pritet të marrë qyteti Beratit, pritet të ndikojë pozitivisht edhe në tërheqen e më shumë turistëve, të cilët vizitojnë qytetin e njëmbi një dritareve dhe zonën historike të tij.